Janë kryesisht akset kryesore, domthonë që fillojnë nga spitali deri te ura Bunës, edhe krau tjetër domthonë nga teatri deri te ura Thive, që thonë ura Vjetër, rruga Besik Ceka. Është punon kolektorët kryesorë, janë pastruar kolektorët. Plus sa janë bërë investime, domthonë aq sa ka mundësi në marrje në riparimin e pusetave, zëvendësimin e gradeleve që janë të dëmtuame, edhe vazhdimisht me i majtë pastë. Në përgjithësi, domon, nuk kena pas probleme, sa herë që i bje shi, domon, komunikojnë të tubacionet e ujna, marrin ujnë për qere kori 10 minutë, domon, maksimumi, ka që është edhe, nuk kena pas probleme në Shkodër. Kjo është një problem shumë i madhë, domon, për qytetarët, sepse u gjenë gropa, në kena puseta që edhe janë thyme, pusetat edhe i përdori si kazan plenash. Në vend që me hedhë aty ku duhet, domon, i hedhin për këta. Këta ndikojnë edhe në bllokimin e tubacioneve. Mirë qytetarë që të sensibilizohen, do të thonë që kjo është për të mirë të gjithëve, gjithëve ne, sepse ndikon te armia e qytetit që ujnë dhe bardha shkojnë mirë, të rrjallit.